Do bënte çdo lloj gjëje për të nejtë mrena, po nga ai s'e pres. Që nuk mund të gjykosh. Ore, tash mendimin tim do jap unë. Nuk mund të gjykosh. Po të them pra, nga ai nuk e pres. Këtu s'kam asnjë mik e vlla, të them që Unë ne të dy jemi në të njëjtën pozitë. Ça do bëj, ça s'do bëj, po që... A jemi në të njëjtën pozitë? A jemi në të njëjtën pozitë? Normale se jemi të katër të rrezikuar. Por unë e ti të paktën jemi njësoj. Kërë dhe kanë trekëndëshe Bermudës, të. Po plak, po që se publiku gjykon drejt dhe shef gjanat si janë, një karakter si Ina nuk do e du një sekond të mrena. Jo unë s'e sulmoj dot. Jo të puthet, po edhe të përlahet Ina. Unë s'e sulmoj dot Kejsin, s'kam sulmuar. As unë s'e kam sulmuar, jo të puthet Ina, po edhe të përlahet. Se ne në çuna me setën, pra, nuk e bëjmë dot. Ma e vesh për ne po të them. Ina edhe të puthet, edhe të përlahet, publiku i ka sytë në ballë, e ka pa ça karakteri është Ina. E ka pa ça ofendimesh ka ba, ça bullizimesh ka ba dhe justifikimi ka qenë trysnia nga loja. Gjithë kemi trysni nga loja këtu, ça lidhje ka? E ne dalim të shaj të gjithë se kam trysni nga loja. Shumë mirë. Ka thënë vëna vetës po ta marrësh. Kontekst që po flet ti ashtu i bie, ta po po. S'di çfarë ta.